Selam aleyküm hoc. Citadel'a bir sprov nga dënimi. Parimi është është më rëndësi se cili besimtar që kur i vjen një fatkeci po qëj, s'po qëj as sprov, as dënim, një fatkeci kur i vjen të analizoj pse i ka ardhë. A mund këtë bo një mëkat caktuar edhe të përmirsej veten nga i mëkat. Nëse ka gjithë diçka prej mëkateve, e përmirsan pendohet edhe nuk kthehet më të njëjtin mëkat. Pra parimisht nuk guxojmë të themi për një fatkeqësi që na ka ndodhur, a është sprov, a është dënim. Ne nuk e dim, por themi inshallah është kherë, edhe të mundohemi ta pastrojmë të kaluamën dhe ta përmirësojmë të ardhmen tonë. Nëse përmirësohemi pastaj, themi elhamdulillah, kjo paska qenë mirësi në fatkeqësi. Edhe e marrim këtë si një sprov, të cilën sapo e kaluam, e inshallah jo si dënim. E rëndësishme është që edhe fatkeqësit kur të vjen, nëse ti përmirësohesh, kthehesh ka Zoti, ato janë pastrim për ty, edhe janë tërheqje e vërejtjes mos më vazhdon mëkate. Nëse Zoti na ruajt, ala ma keq hysh në mëkate edhe vazhdon në këqija, masi të ka ardhur kjo fatkeqësi, atë normal që leqë është dënim për të tashmen, por stakfurullah dhe për të ardhmen. Pra më rëndësi është më përmirësu edhe me reflektu mas tyre fatkeqësive.